Fjala WhatsApp është përmendur në rreth 50% të seancave gjyqësore për divorca. GPS është një shërbim që ofrohet falas për të gjithë botën, gjithashtu është pronë e qeverisë amerikane dhe parat për funksionimin e sistemit merren nga taksat amerikane. Në vitin 2015, Apple grumbulloi gati një tonë me armë me vlerë $40 milion nga iPhone-ët e prishur. Në SBA ka më shumë armë se sa njerëz.